Për shëndetin e kuzhina një i rritë, sot kam vendosë me përgadit një salat shumë të sheshme që bëhet më dërtit shumë e sheshme edhe shumë mutrëm. Kanë vetë një i qka pëqet, qëfar loj dressing pëqet salatës. As një loj tjetër mutrë të doshë për posket e remulade, e bleni në Kaufland dhe në gjdo market ushqimur, edhe me mojët gishta pak vegit. Kjo ju në vëjitet pra për mjaqit pra salatës. Lakër, a i spe salatu në Gjermani, pra, dy lojët e salatave, mandej kastraveca për ndryshe, trongujt e grim, miser, domote, tri qepte, reja. Këta janë përbërës që në nevojitën për përgaditjen e shpejte salatës për iftar që bash të knaqë. E morim tash salatën në një enë, bismillah që isim. Domotët qepte. Salatën tjetër. Misrin. Tash pro me mojët gishtave i qesim pak veget edhe këtë remulatë e qesim. Edhe salatën e kemi përzi edhe duket kështu. Bëhet një salatë te për e sheshme edhe përgatitet shumë shpejt. Pa shumë përbërës, veç ta që i pot pro është fjolla puna sosit, s'keni nërvuj është i gaqen krejt dhe që qëtëni edhe pak veget. Neve në beftë mirë iftari e juve po ashtu nëse provoni, Allah e na pranoft agjërimin lutje tona e deri në recetën e radhës nga kuzhina në jeri të thëmë, miru pofshim.